Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Sot do e pregatis këtë pogoqe në formë të lules, e cila me të vërtet pregatitet shumë shpejt dhe leht, që ka një pamje të mrekullueshme, po ashtu e ka dhe shije. Vazhdojmë tani me pregatitjen. Së pari në një enë më të thellë, do shtoj 200 ml qumësht. Mbi qumështin, do shtoj një gotë të qajit me ujë ose 110 ml. Do e vendojmë mbi zjarë që të ndihem pak. Të parën në enë, do shtoj një lukë gjilë sheqer. Sheqeri gjithmonë ndihmon në aktivizimin e brumit. Një pako maja instant për bukë, pra pako me maja të thotë. 10 gram. Qumështi dhe uji, pasi janë bakur, do i shtojmë te maja e bukës me sheqerin. Do e përzijem dhe do e lëmë për 1-2 minuta që maja të aktivizohet pak. Tani, pasi maja ka pushuar pak, brenda do vazhdoj të shtoj përbërësit e tjerë. Një gotë të qajit, 110 ml me vaj. Dy vez i kam darë veç. Dy të bardhat do i shtoj në brum, nërsa të kuqe do i leanësh, ato do natuhen më vonë për lyerjen e pogaqës. Pra brenda, vetëm dy të bardhat. Kuqet mbuloni me një najlon për mbi që mos të vëndojnë kore. Brenda në brum, do hedh edhe një lukë gjele uthull. Uthulla do e bën edhe më të butë pogaqen. Një lukë kafeje krypë. Do vazhdoj që t'i përzije njëherë të gjithë këta përbërës që të bëhen bashkë, për para se të filloj të hedhë dhe mjellin. Tani do vazhdoj të shtoj mjell. Në total, do na nevojiten dykun nga 600 deri në 650 gram mjell, por si që them gjithmonë, kujdes me mjellin, sepse mjelli gjithmonë ndryshon. Pasi brumi është mbledhur, mjell do hedh shumë pak me maje të gishtave, dhe do vazhdoj që ta ngjesh brumin mirë për disa minuta, pra si që kam thënë shumë herë në videot e mia, sekreti i brumeve të mirë gjithmonë qëndron te ngjeshja. Sa më shumë që do e punoni dhe do e ngjeshni brumin, aq më të mira do ju dalin. Kështu pra duhet të jetë brumi i butë dhe i lëmuar mirë. Tani brumi për mi dhe mbuloj me një najlon foli, që mos të vëndon kore. Dhe e lënë në vend të nxehtë për 30 deri në 40 minuta, derisa brumi të jetë dyfishuar mjaftueshëm. Brumi është dyfishuar mjaftueshëm, tani edhe është gati për ta marrë dhe për ta punuar. Në vendin ku ta punoj, do shtroj shumë pak mjell me majë të gishtave. Tani këtu do e marrë brumin, do vazhdoj që ta ngjesh edhe një herë. Tani nga brumi, do vazhdoj që të heq kuleç të vegjel. Dhe munduhem që të gjithë t'i bëj të barabarta. Tani se cilin kulaq me pak mjell, do vazhdojmë që të ngjeshim. Duke e punuar kështu dhe duke e sill në formë rumullake të lëmuar. Vazhdojmë i punojmë të gjithë kulaqet kështu në të njëjtën mënyrë. Pasi kam përfunduar me pregatitjen e të gjitha kulaqeve, unë në total fitova 11 kulaq. Tani do i marr dhe do vazhdoj që t'i qelj. Tani pasi e kemi qelë petën, pra duhet ta bëjmë të hollë, por jo edhe shumë të hollë, mesatare, si kur pregatisim pita. Do e ndojmë me thikë në mes. Kështu në këtë mënyrë. Këtë lloj pogaqe
Unë dhe mbush mbrenda me gjizë, por ju gjithmonë mund të mbushni si pas shijes së juaj. Marmalat mund të shtoni, ose euro krem, ose gjithë shka që ju dëshironi. Do vazhdoj kështu në të dy qoshet të shtrojnë nga pak gjizë. Tani do vazhdoj që të mbush tjelë, njërën onë deri në mes, njëjtë edhe onën tjetër deri në mes, duke formuar kështu dy petale të gjitheve. Të ju demonstroj edhe pjesën tjetër, pra në të dy qoshet do shtrojmë nga mbushja, si që tash mund të mbushni me qëfar ju të dëshironi. Tani, do e marim qoshin e parë, do e lakojmë, do e rotullojmë deri në mes, do e marim edhe qoshin tjetër, do vazhdojmë që ta rotullojmë kështu. Tepsin, ku do e pjek pogaqen, e kam lyer me margarin. Do vazhdoj që ti rendis njëherë rendin e parë, pra kjo pogaqe është dykatëshe, është me vërtet shumë e bukur në formë. Vazhdojmë që ti qelim njëherë të gjithë kuleqt, ashtu në të njëjtën mënyrë. Pra shumë e thjesht dhe një formës e kësaj pogoqe, thjesht vetëm dhe më bështjelim kështu në formë roleje. Tani do këthejmi të tepsia. Këtu po e vëndoj pjesën e fundit të këti rinde. Tani do vazhdoj që ti rendis kështu në këtë mënyrë. Pra duhet të jetë ndërmjet dy petaleve tjera rendi i dytë. Po vazhdoj me renditjen e rendit të dytë. Kam mbetur vetëm pjesa e fundit, kam paruar me renditjen e tër pjesëve këtu në tepsi, pra po e shifni se sa e bukur që doli pogaqja. Kjo pjesa e vogël që kam mbetur këtu, do largoj këtë pjesën në qosh. Do shtroj shumë pak gjizë në brendit të saj. Do vazhdoj që ta mbështjell kështu në formë roleje. Kështu, duke i dhëm formën e një petali të trëndafili, dhe vëndojmë në mes të pogaqes. Pogaqja tani është gati, por nuk da e fusim me njëherë për ta pjekur. Duhet që ta lëm edhe për 15 minuta tjera, të dy fishohet edhe pak në tepsi. Pastaj e kemi gati për ta futur në furrë. Tani që pogaqja është dy fishuar, mjaftueshëm, do i marim të kuqet e vezë, të cilat i ndam anësh që nga fillimi. Do i përzijem njëherë, pastaj do vazhdojmë që ta lyem për pogaqen përmbi. Duke mos e shtypur, kështu lehtë. Tani që kam përfunduar me lyerjen me vezë, unë do shtoj pak susam të zi, po deshët mund të mos shtoni fare, por unë do shtoj këtu që të merë formën edhe më të bukur dhe të duket si një lule. Pra dhe këto janë pogoqe, sepse shumë nga ju do thonë kjo nuk është pogoqe, pra këto njifen si pogoqe. Pogoqja tani është gati për ta futur në furrë. Furra duhet që të jetë nxehtë në 180 gradë dhe pogoqen do e pjekim për 35 deri në 40 minuta.